Përshëndetje, mirë të televizionit DTV, jemi edhe këtë të djelje së bashku me mua dhe Egzon Ametin. Egzon, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Tregona pak si fillim qytë e kalu këtë kone pandemis. A, tu ka bu e mërzëqme. Kjo kua pandemis pak në kalu, shkoku që po buën tash gati 2 vjetë me këtë fërën pandemije. Por tash, për shumë që po mdo këtë, po vjen të orë fundi. Edhe po shpresoj që dosë pa të veqen të hopë, neja të veqa kanë fillu, edhe ta është të shumë, apë nështë kanë qështë të dejnë në fund nëse i mojnë që të fillu qeveria. Po, ta është veqë që u lajmru me 15-ën që shorë që hopën, a tu ka saktu në i datë, a hala jo? Ta është do ta që i kena posë për sezonën, para kësoj sezonës, ta është përmenu nga mi kry të tash. Po, dhe pak nga u kam pështil, shkoku që budoj me rezervu për këtë sezurën tash që e kim. Edhe ato tash që në vetë mbro, po, po tash të shumë mi shola, gjemi një fabarazimja dhe i qysh ka me nga me kalu mirë. E gjatë pandemis, a ke pas nëj nëj ose darsëm? Gjatë pandemis, nuk e kun pas asë të nëj dhe asë të dosëm, shkoku që në stëpë me tu. Po dhe nuk jenë majtë shumë? Jenë majtë në përgjësoj dhe kolle, dhe kolegi kun pas që kanë performu, po në stëpë më kom në rëzikë. Jardë policia, jardë inspekcioni, edhe ashtu dhe me thonë nuk kom jërë shahec edhe ma shumë po nesha në studio. I lesha goti projekti që të isha bile kur të kryhet pandemija. Po. I kene projektet e gaspe veç i qesim e bujna klipet edhe më vazhdojna. Po, mas e unale të klipet, ku nga e fundit ka qenë knaqë tash. A pritë tash nga i projekt i ripetje? Tash, dikun ka mesi korrikët, ose fillimi korrikët nuk përdi sakt, del ku nga ja, me portë më thonë shverurëm, se me balota... Po, kjo ma shumë balota, me sa e di. Për balota kom pa kritikë, se më thonë veç pëvunë, veç pëvunë. Edhe ta... Ti ka vdoj që e këzoni nuk vunë. Ti ka vdoj që vdoj që nuk vujnë anë, po vujnë anë dhe kom ritmike, po... A kom e pas në i bashkëpunim, a vetë? Vetë është. Solo. Vetë është solo, nuk kom bashkëpunim njërë. Njëheri jo, a pritë të tamë? Njëheri jo, nuk i dje, besoj që do të me posë diqka. A ki dikon që s'kështë bashku në kërë? E, ju, nuk e kam ashtë. Jo. Nuk me me cikë dikon. E, naj kolegë që në gëmë për qefe, ose që kështë do ashtë ardhme me posë një bashku në me ta? Po, në ketë këngëtorë të ngujmë ka pak një tjetërin. Në kështë që mujna me thonë për shumë Allah, nuk e një qatë këngëtorë. Po që edhe vazhë dikon ma për qefi, se normal që i në konkret. Se normal i kena këta këngëtorë të majtë për shumë labe, si në une këta që kem qefë, po këpëta në busi kur ta s'knujnë mirë, janë më t'in s'kinë, kem qefë në busi kur ta, pëse ju, a po din, ka dalë ka dollet është, po shpresë që një ditë buëm si kur ta. A kështë me nuk vetë në jarë me kënu me një Po e kom pravu në ashtë anartë të buhe i gara, bëdin kom të të shumë mërë po vot, po s'ka shku jesh. Jo, a? Jo, jesh. Ma mirë... Ma mi përina që të kujina, se me i një zhondre tjera, deshtan shumë keqë. Se nuk i e për ato dhe nuk i qa për zikjesh bilani. E, a menon që t'kishu shku me nga i reper ose repere, për shambull me bona ja, nga i bashku në e. Po tash është në trend... Tash është në trend, po shosh shumë këngëtorë dhe më thonë që bëjmë bashkëpunim me repera, edhe pse ju në tardë me në tashkë nuk me me caktu, se nuk e dinë ato qysh vjenë momenti, po pse ju, nëse vjenë e formënësie mirë që në përshkohet edhe mu, besoj që e bujna. Apo na kënan diçka që të pak? Për repa se të se kom provu korë, atar s'po të ngushtoj. Ama... Po di që a me këtu në esenës e s'kena asë instrumenta, asë kërgjët ashtë në defa, asë në kënej, kongë ritmike, asë në kënej. Po, s'po di që a me këtu në valojnë. Po, thë që... Naj fa refren, di qka që atë këqev. Naj balada, ashtu... Po, po mase edhe veq i ki balada, ma shumë. Që të në kongë përmen, në fa kongë që të pëllqen ty për shemë. Me në që di edhe... S'po di tej... Te i din krejt. Aj që e për këtë një... Aj me një qëfar e të vjen me në qëtarë, së për di asën. Ashtë një kongë shumë e bukër, ashtë një balon, së li të duhet godet shpirti. Okej. Për këtë një pak edhe pëllojnë. Po sa... Sa për me ta në gu qepin ty. Mu shikuzve, kanë qep me po njerës të Egzonin. E
Vlera dhe fjalet me mbetë, ndjenjat dhe mali me tretë. Trupin sot të ftohtë kam, akull zemra ime jam, ti se di. Dhe vazhdo ngodet si thik, lodhe shpirtim, që ta dha gjithë dashurin, mos haro, se kur thyesh nuk gënjen, edhe jetën me ta fal, për ty javlen. Bravo. Ku e gjetë bashkë të kongë, a disa shumë më pëlqen, edhe ne e kënësh, a kënej me ty, po, jo me zosa. To e kënej shumë shpesh ku të i pruvo. Apo, shumë, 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 E këzën, një që ju bja me thune për dorë, s'pa keni shumë koncerte, ki nëj sem fani që t'ka ndodhë me nëj dorë së, mëse nëj rast që s'ke mujtë me arru, diqka me nda me neve. Po, për shambu, rosti ma i keqë është kur t'nollit rrymo. Ndorë së ma. Ndorë së, më bashkë edhe, ka ndodhë më thonë në kuën e dorëkës, e nga ka në tungër bëk. Edhe në nalë rrimo. Edhe a fillu më ngërë vëk të njake, po kur nuk shekre kush që gjumë nga muzikon të atë bukës, kur edhe rrima ishëm... Ke qëllu unë, se... Kërë dhe rrima atash. Dhe me thonë që kjo është nëjë rrimë kur nëllët, e që tërsem nuk përdishtë, s'ko diqka që me sejk. Në është ndjenje e kje që rrima kur nëllët se... Ta një shkën luga, për kuptën është... Po, dhe para me nota është edhe për ata qiftin që martohen, një nalë rrima ndarë, se një marë fote. Ta një mështë me posa agregatë restoranë, zdi më qysha për në stilë. A ki nëj vend që t'ka përshmas shumë t'jo se ku një është rahat, kur këna me kënu, kur shkën me kënu më palë? Në vend këtu në qytetë ose... Po, nëj qytetë. Po, për shembul, në gjelam buën dosmat e mira, sa t'ja luet volda shumë mirë. Po edhe në Prishtin, po se cilë e ka lezetin e vetë. Po Gjeloni i bëndos pa shumë të njëra. A shkon ma me qef ndarë së ma në mramje muzikore? Në mramje shkojna me ma shumë qef, për mramje ka ma pak pore. Ndarë së ma pagun ma shumë. Mramje për shumë këtë një ure. Qësa dhe bakshishet. E ndosëm është përgjësi e modën. Edhe aty shkojna me shumë qef, po kur të qeshë ndosëm është këtë të rë Në dalën shumë dosme me mërëme. Po pa tjetër, se ka më shumë njerë më ndryshme. Edhe është njëherë, a ty po shkën të më thonë special për qiftin. Po. Që kemi martu ti, a në mërëme vjen kush dënë. Në këtë diçka që me thonë, mërëme është tjetër më abet kejtë. E ki caktu me. Qashtu. Oke, e këzëm para se me përmbyll, të regona... Aje single, që shje ta privatsia. Single jam njëherë, djallë ri, familjes mirë. Familjes mirë, po do në një personalisht e këzonin kështë që... Single njëherë, femën s'këm. Do me thonë edhe pse e këzoni ka balada, nuk vunë, i pëlqen këj zhëndër. Buk e kina për i dore. E këzëm falimderit shumë që ke gjithë kuën sot më ardhë. Falimderit e për ftesë që më këni bu. Presim edhe për projekte tjera, edhe tash ma si vishë popën, ishala, sa ma shumë darës, sa ma shumë fund. Shumë falimderit e shpresoj që këna me performu këtë dhe live në herë këtë studio. Pa tjetër, edhe pse tash mu zma pri shqefin, performuve pak po, edhe tjera. Po tjera, kur t'vina me instrument edhe t'amon me këtë qefin. T'amon me ekip. Ishëm së bashku me Egzon Ametin, e në vazhdim jeftoj të ndet një storin që kemi përgatitur për juve.
Përshëndetje shikues të televizionit DTV. Jemi së bashku në hapjen e sallonit të grimerës Bajramshoj Bislime, ku adhone kom përzgjedh këtë grimeret mrekullueshme për mu rregullu për intervistat e mia. Bajramshoj, deshta me shfrytzu rastin me të uru suksese për hapjen e sallonit. Faleminderit shumë edhe për juve që keni ardhur. Faleminderit ty edhe që na ke ftu. Tregon na si fillim që sa merresh me këtë profesion? Me këtë profesion mirë na që jam kone vogël, gati 8 vjet. Kom punu edhe në shpe, po tash ja kom nisë edhe me qëj lokalin, edhe së dështë hapja lokalit. I mirë pres të gjithë që kanë dëshirë të vinë në studion time. Faleminderit. Do me thonë e ki prej e vogël, e këdo është gjithmonë grimin. Nuk të ka lindë ideja ma vonë? Po, gjithë. A e ki dikon që e kështë vequ që të ka përkra prej fillimit? Kush u kom përkra e jote ma e madhe? Po, përkrajen e kom posë prej familjes time, gjithmonë edhe prej familjes burët. Okej, okay, shumë mirë. Tregona pak, qka po, qfar grimi po preferohet që të ko ma shumë? Ma shumë po tash në këtë sezon po preferohet edhe grimet ma të leta, bust ma nudë, senkat ma të thjeshta, flok drejt, pak si natural, kështë. Po nusët, qka preferohet ma shumë në dorës ma ose nusët që kanë mu martu, a kanë në i farë grimi ma të veçantë? Po, normal, për nusë është ka një grim pak ma i veçantë, dojnë më dokë për ditën e tyne më mirë dhe më bukur si pak ma rënë me dë dziza, me frizura, me qështë. E, po më interesan edhe femnat kur vim prej diasporës më regulua, e ka njëtin stil si na në Kosovë, a dalon diçka? Po femnat kur vim prej diasporës ato ma shumë kërkojnë që ta ke një grim më të thjeshtë, se përshkak se kanë qefë edhe më dokë nashta... Po adho në kom vrej që në diasporë lyhën, e kanë grimin pak ma thjeshtë se na... Ma shumë nuk lyhën, tani kur të vim këtë na kem qefë pak ma shumë lyhë. Po, na e kena pak ka qefin me dziza me sene. Po në pandemi që është ka e të puna? Mirë, në pandemi kom punu në shpe, veç miru kom, përshkak edhe vetë kohë e pandemi s'ka qenë pak ma e vështirë, për mirë. Okej, okay, tash me të 15-ën edhe veç po lejohen dorës ma që shë kam paralajmru edhe shpresoj këtë verë ma se veç po na lejohen dorës ma të ne atë kime pas edhe ma shumë punë. Unë e kësha të është me tjonë për shëtë që të ka nërë shëshni, familjar, edhe na përri me shi u hapje në salonit tënë. Të urojmë shumë suksese, faleminderit që ke sot pjesë e jona. Faleminderit shumë edhe për juve që keni ardhë. A ki diçka mi thonë femnave që ju përqen shumë grime ose grimireve të ardhshme? Po, ju kisha thonë faleminderit të gjithë atyne që më kam përkro deri tash, që kam qenë duke më punuar në shtëpi dhe ju mirëpres tash në salonin e ri që kam hapë në Vranjevs te kudra e trimave, studio Bajramshoj Bislime. Faleminderit shumë e dashurën, të uroj shumë suksese. Ishim së bashku me grimerën Bajramshoj Bislime, juve ju uroj një javë të mirë e së bashku shihemi të dielën tjetër.